Thonin darkë, nuk e thonin mëngjes. Doli dje ky zotëria, në fakt, pyeta edhe Chat GPT-në për ta kuptuar se çfarë tha, se ishte e vështirë ta kuptoje. Megjithatë, na ndihmuan djemtë dhe vajzat punëtorë, të palodhur, gazetarë, për të kuptuar që ju jeni tërhequr nga bojkoti i Komisionit të Posaçëm të Reformës Administrativo-Territoriale. Këtë ma shpjeguan edhe miq që ndihmojnë në komunikimin, pavarësisht se këtë komunikim duhet ta kemi sy më sy me njëri-tjetrin, dhe më komunikuan mbrëmë që ju jeni tërhequr nga bojkoti. Të paktën këtë haber na keni sjellë dje. Shoh sot që jeni tërhequr nga ajo që keni vendosur dje. Të paktën, më ndjeni koleg, nëse unë e kam kuptuar gabim, këta nuk janë tërhequr nga bojkoti. Dhe u çua, madje jeni aq kakofonikë, sa për një çështje çoheni dy veta. Minimalisht ka një rregull organizativ që çohet njëri në emër të grupit, tani jeni shpartalluar se ca kanë ikur, ca janë pa qejf, ca s'vijnë. Shpartallim është ky. Tani ka mundësi t'ju bëj një pyetje shumë të thjeshtë. Zonja dhe zotërinj të Partisë Demokratike, aq sa keni mbetur këtu, ju angazhoheni që të merrni pjesë rregullisht në mbledhjet e komisionit të posaçëm, ta dimë. Dhe këtë gjë e keni deri në darkë, se deri kur të vijë votimi i çështjes së 12-të të rendit të ditës, kur të jetë vendimi. Në rast se na thoni që, shiko, ne do të vijmë në mbledhjen e komisionit. Jo kjo historia që i thashë unë kryetarit, po ai bashkëkryetari nuk më la mua se unë kisha, se unë do iki, po s'erdhi se ishin ca... Nuk bëhet dot mbledhja e komisionit me 8, sepse 8-ta është gjysma e 16-ës dhe ju ka lënë Luli pa shkollë, po 8-ta e do dhe një të bëhet 9, që të jetë gjysma, një më shumë se gjysma.